Besimtarët e krishterë ortodoks po përjetojnë një periudhë të rëndësishme. Kreshme madhe është kohë e përgatitjes për festën e ngjalljes së Krishtit. Ajo është simbol i gjallë i tërë jetës e njerëzit. Është koha për të ringjallur devotshmërinë me lutje, agjërim e lëmosh. Një rigjallërim real i mendjes dhe zemrës sipas Krishtit dhe mësimeve të tij. Në periudhë të vështirë për gjithë, kisha ortodokse ka periudhën e saj më të shenjtë, të themi, para përgatitjen për ngjalljen e Zotit, për Pashkën e Madhe. Dhe zakonisht për të premtuar ngjalljen e Zotit ne kemi një periudhë parapërgatitore, që është Kreshma e Madhe. Dhe gjatë kësaj periudhe kisha i shton shërbesat e saj kishtare, gjithashtu edhe besimtarët ftohen që të kenë një jetë më të një jetë pendimi dhe një jetë reflektimi për marrëdhënien e tyre me Zotin dhe për marrëdhënien e tyre me të afërmit e vet. Të gjithë ftohemi që këtë periudhë të jetojmë afër Perëndisë, më afër të afërmve tanë dhe më afër njerëzve në nevojë. Dhe kreshma nuk konsiston vetëm në ndalimin e disa ushqimeve, por në rast të parë ajo ka një dimension shpirtëror. Neve afrohemi më tepër me Perëndin dhe ky afrim ndodh nëpërmjet lëmoshës tonë ndaj njerëzve në nevojë dhe ndaj përkrahjes së atyre që janë më të pafuqishëm. Pandemia COVID-19 e ka bërë të pamundur kryerjen e shërbesave në kishë. Ndaj për të respektuar rregullat e vendosura, atë Spiro Kostoli i bën thirrje çdo besimtari që ta kthejë shtëpinë në një kishë të vogël. Në këtë periudhë të kreshmëve, ku siç e theksova dhe më parë që kisha ka shtuar shërbeset e saj, neve gjendemi përballë faktit që nuk mund të bëjmë asnjë shërbesë dhe duhet të kemi një qasje të re ndaj këtij realiteti. Për këtë arsye dhe kisha jon, duke bashkërenduar veprime dhe me komunitetet e tjera fetare, ndaluam kryerjen e shërbesave në kishë dhe i ftuam besimtarët që çdo shtëpi ta kthejnë në kishë, pra të kryejnë shërbesat fetare dhe lutjet e tyre dhe të zhvillojnë marrëdhënien e tyre me Zotin brenda mureve të shtëpisë. Është shumë e rëndësishme që këtë periudhë të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, duke qëndruar brenda, duke u lutur për njëri tjetrin dhe duke pasur një dashuri të sinqert për njëri tjetrin. Dhe ashtu siç gjallja e Zotit nuk erdhi pa kryqin, ashtu edhe shpëtimi jon nuk mund të vijë pa këtë sakrificë. Sot për të gjithë besimtarët është kryq të qëndrojmë brenda shtëpive, por nesër të gjithë neve do të kemi përsëri gëzimin që të takojmë sërish me njëri tjetrin dhe të bashkohemi në kishë për të adhuruar Perëndin. Kreshma e Pashkës së Madhe është e veçantë me karakter të thellë pendimi si periudhë përgatitore për kremtimin e Pashkës. Mesazhi që vjen nga Kisha Ortodokse Apostull Pavli dhe Shënasti në Durrës është i qartë. Të lutemi për njëri tjetrin në këtë periudhë të rëndësishme dhe të pazakontë që kërkon dashuri dhe besim te Perëndia. Të transmetojmë dritën e shpresës nga njëra zemër në tjetrën për të triumfuar mbi të keqen dhe frikën në pritjet e takimit me Zotin e ringjallur. Mesazhi që u jap të krishterëve ortodoks është që këtë periudhë të kreshmës që kanë mbetur të intensifikojnë, të shtojnë lutjet e tyre drejtuar Perëndisë që Zotit na mëshiroj dhe të na shpëtoj nga ndikimi i këtij virusi, i këtij armiku të padukshëm dhe të përgatitemi shpirtërisht për të takuar Zotin e ngjallur. Në qoftë se nuk do të kemi mundësi që të jemi në kishë të gjithë së bashku për të transmetuar dritën e ngjalljes, atëherë të transmetojmë këtë dritë njëri tjetrit duke u lutur për njëri tjetrin. Gjithashtu të gjithë shqiptarëve kudo që janë dhe sot mund themi për gjithë njerëzimin, lutemi që Zoti të vërë dorën e tij për të na ndihmuar që ta kalojmë me hirin dhe mbështetjen e tij këtë situatë të vështirë. Në situata të vështira njeriu afrohet më tepër me Perëndin dhe lutemi që edhe kjo situatë të ndikojë për t'u afruar të gjithë njerëzit më tepër me Zotin dhe më tepër edhe me njëri tjetrin.
Ne ju falenderojmë për intervistën me besimin në Zot dhe me shpresën që do t'ja dalim. Edhe unë ju falenderoj dhe Zoti na ndihmos të gjithëve.